Qyre, unë jam ukrainase, edhe unë a nis me mësu shqip. Me libra, literatur vet, apo kupton? Literatur shqip, a nis me mësu. Edhe e di qa, kurkush, kurkush, kupton mu jashtë. Unë shkova jashtë me fol literatur, po thot qa po thu, qa po thu, unë nuk kuptoj, nuk kuptoj. Edhe unë po kuptova, kuptova vetë se, mhm, nëse ti nuk e kupton mu, unë nevoj me mësu qa po fol ti. Unë a nis me mësu dialekti gegen. A kupton? Dialekti gegen. Sa herë unë e njin ato në komentar se nuk është kosovar dialekti, nuk, nuk është Kosova dialekt, dialekti gegen, mos e mësu keq, mos e mësu keq, mos disinformu ato edhe bla bla. Qyre mu. Unë jam e din ukrainisht, anglisht edhe rusisht bre e din. Edhe që tash unë e kam mësu shqip. Nëse ti e din ma mirë si unë qysh me flet, pse ti nuk e kallxon? Pse nuk bon video për tjetër me mësu ma shumë? Nuk interesant ti je. Unë e interesant ma shumë, unë e ukrainas interesant ma shumë se ti me mësu dikush me fol shqip, basic shqip. A i di sa herë ka shkru mu qikas se po don uh, edhe nga Ukrainë, se po don me mësu Kosovën gjuha. Kosovën gjuha nuk ekziston, e di. Veç Kosovë dialektin, dialektin gege. Okej, gege. Unë po fol për vete se Kosovën gjuha, se që kjo është shumë e mirë, unë po bëj hajgarë me love, a kupton? Edhe unë e shumë e lumtur se tjetër po don me mësu shqip. Nashta ma shumë si ti, s'di. Që kjo është për haters. A kupton? Video. Nashta shkon viral, s'di.